Kap ik për Leonard Mekajn. E Mason, shënon Mërgim Jakupi. E blokon Mason. Pik të lirë. Bukur kapitenin e Mysafirëve. Kovacin bitë të kanë filluar pjesës e dytë për Sigal Prishtinën. Karkamo mbi Mavungën. Mason nga gjysmë distancë. Mason nga gjysmë distancë shënon. Mason në sekondën e fundit. Par 3. I sakt Joshua Mason. Mason. Iliazi par 3. Shqiptarët nuk e vrejten. Mason. Kjo është pozita e Karkamos. Jo e mirë shëndetësore e Alban Veselit, i cilin litën në këtë përbadhe. Në ndërkohë Mason ka shënuar pikën e 18, tani edhe të 20. Mason shënon. Ja, merë topin Mason. Dhe tani Mason. Mason. Iliazi për 3 pik. Shënon. Tani Zeqiraj. Nuk shënon, por e përmirëson gabimin e ti Josh Mason. Kovaci. Mason për 3 pik. Shënon. Vazhdon mbrojtja zonale e skuadrës për sëri Mason. Nuk pranohen piket e Mason. Bol nga le distancë shumë e largë të shënon. Kërcimeve Trilon Hajrizi dhe Jozu Përkish kanë nga 8 kërcime. Shënon. Topin e Duarte Karkamos, tani Mason për 3. I sakt. Tentim për 3-she. Nga Tulkovic nuk i adel, ishte të timi parë i Tulkovicit për treshe, por nuk arrit të shënoj. Mason ka një pjozit mjaftë e vështirë. Për skuadrën vendëse, Mason, Armstrong, Joshua Mason të nëtonë për treshe dhe i adel. Fundoj periuda 3 të takimit. Pak sa e morën vetën e torët për janë, do të shohem si do të rjedhë. Bulli, nga pozita balore, nuk arrin të shënoj. Aty Mason niset në këtë kundësën të shpejt me këtë veprim individual. 3-1 tani mundësi për ekipin, më shabet të shënojnë. Dhe, kësa e rave...